Mirëserdha dhe tek tregimi i ditës, i kushtohet Greqisë, i kushtohet takimit të rëndësishëm të jashtëzakonshëm, do të thosha në fakt, që ishte përtej çdo pritshmërie, përtej çdo ngjyre partiake, përtej çdo imagjinate në fakt, kur kam parë këta njerëz kuqezi. Unë isha me gazetarët e tjerë dhe ndërsa na kaluan për nga skena, befas u gjendëm me pallatin e sportit të Athinës të mbushur me flamuj kuqezi. Nuk kam parë asnjë pallat sporti në Tiranë asnjëherë. Atë lloj entuziazmi, ata flamuj, ishte vetëm flamuj kuqezi, ka qenë vetëm një flamur, në fillim e doa se ishte grek, por jo. Ishte flamur i Europian, i Europës ku ne duam të shkojmë një ditë. Dhe para se dilte Rama madje, nga që Rama doli më pas, në fillim kishte këngë, ishte noise, ishte këndoi era rusi e arzakonshme, gjithashtu, të krijoi idea si kur ata njerëz që kishin vrar frikën, kishin vrar ndarjen, ishin aty për të festuar për Shqipërinë. Dhe për atë ishin. Me sa duket, kryeministri Rama, edhe pse është përfaqësuar si një forcë politike, një forcë të madhe politike si Partia Socialiste, kishte shfrytzuar faktin se ai ishte momenti i dur. Kishte gjetur momentin e dur dhe kishte gjetur dhe fjalët e duhura që t'i bënte ata bashkë. Në një takim madhështor, duhet të thënë, dhe nuk ka asnjë ndroje, asnjë kompleks ta them që ajo ishte jashtëzakonshme. Dhe nuk kishte ngjyra. Qesh sepse kur tham kuqezi, kuqezi, shkruan dhe dikush edhe pak më vi. Shiko, pa dyshim ajo është ngjyra e partisë që përfaqëson Rilindja, e që përfaqëson kryeministri Rama, por realisht ai stadiumi ishte kuqezi. Ata njerëz nuk përfaqësonin socialistët e Greqisë, përfaqësonin shqiptarët e Greqisë, njerëz që në më shumë si 33 vite nuk e kam pasur mundësis të bënë gjë të tillë. Nuk e bënë se erdi Rama. Rama s'ka qenë më parë dhe erdi sot jo. Erdi Rama në momentin e dur, Rama shkoi në çastin e dur, në momentin kur ata nuk ishin emigrantët që zvariteshin maleve për një copë bukë në Athinë. Jo, ata ishin njerëz të domosdoshëm të Athinës, pa ta Athina nuk e ka të vështirë tani t'ia dali. Dhe në moment të tillë që ata mbijetuan 33 vite sakrifica, vuajtje, përçmim, vrasje, kriminalitet, dhunë, poshtërim, bjetes. Kur ata e dolën, kryeministri i tyre shkoi, e mbushën në atë sallë kuqezi dhe festuan jo për ardhjën e Ramës, ata festuan për mbjetesën dje. Për mbjetesën e 33 viteve që është një çast në historinë e një vendi, po është një jetë në historinë e një njeriu. Andaj ishte super emocionuese ai takimi i dieshëm. Mua më mblodh në gryk. Nga shërima. E një jetë në gazetari, një jetë në duke intervistuar njerëz që janë keq trajtuar në kufi, që janë torturuar në kufi, që janë dhunuar në kufi, që janë përzën në kufi, që janë përzën në mes të natës nga fshesa greke, që janë përçmuar edhe pse kanë bërë maksimumin e jetës tyre, që kanë qenë të arsimuar, kanë qenë yje të ardhur nga Shqipëria, profesionistë, dhe janë trajtuar si shërbyes, si që dinin në grekët të trajtonin të ngjashmin e varfër. Një vënd balkanik me një mjenjë probleme, shumë të ngjashëm jemi në këtë pikë. Por, kaluan vite, ata e dolën, një pjesë ikën, një pjesë u kthyen në Shqipëri, të tjerë qëndruan atje, ata që qëndruan atje ishin dje në Athinë, një pjesë e vogël, sepse nuk mundesh më shumë, ai pallati ishte i vogël, ai u lejuha, jam e sigurt që një shesh më i madh e lejoi, më shumë do mbushej, sepse ata dje kishin vendosur të dilnin pa frikë me flamur në dorë. Edhe andaj nuk lejoi jo për Belerin, Beleria s'u përmend fare, Beleri ishte çështje mbyllur. Dhe kjo u duk dje që Beleri është çështje që i përket skaluarës, që nga dje. Problemi që nuk lejoj një vendi hapur dhe i madh ishte që dje i fuqia e shqiptarve, ata do dilin dhe të regoni fuqin. Po qarë nga si ka që nuk u lejoj një vend me i madh, edhe në këtë vend të vogër, dje u dëshmua fuqia e madhe e shqiptarve.
është një fuqi e jashtëzakonshme ajo e shqiptarëve. Veç e veç, janë mbajtur veç e veç, janë mbajtur të ndarë, janë mbajtur të pa u lejuar vetë në fund fundi. Ma ti ke lek, po çfarë duan ti si e grek? Si janë grek ata po, i kam bler shtëpitë e grekëve tashmë. Të atyre grekëve të brezit të tretë që shesin shtëpitë e gjyshurve se janë çik tembel, duhet ta pranoj. Sa shqiptarët që punojnë janë kanë dalë. Shqiptarët që punojnë janë kanë dalë. Të mbijetojnë, të rregullojnë fëmijët, të martojnë fëmijët, të kenë një jetë më të mirë. Dhe tani, mund t'ja thonë njëri tjetrit, aty përballë me flamur në dorë, po, unë ja dola. Këtyre njerëzve ju ulin gjojnë kryeministri Rama dje, në fund takimit. Mund t'a përkthesh politikisht sa duash dhe le ta bëjmë në çdo rast tjetër, po, mua m'pëlqen fakti që ai flamuri dje ishte që i mblodhi të gjithë. Nuk ishin flamurit e PS-s, nuk pash në një flamur rilindje. Okej, okay, këshin shkruar Edi të duam diku në për bluza, në base janë personale, kush e di, mund t'jën dhe të logaritur, apo nuk ka rëndësi, nuk ishte ajo që mbizotëronte. Ajo që mbizotëroi, dje ishte flamuri kuqezi. I këtyre fëmijëve, ishin fëmijë të lindur në Greqi, flisin sa greqisht edhe shqip. Ishin vajza të reja, ishte shumë e bukur një moment, ta të rinj që po qeshin me të madhe, nuk po të gjonin në fakt Ramën ndërsa fliste, por një moment kur i gjithë salla shpërtheu, u çuan dhe ata dhe shpërtheu e gjitha. Dhe unë që duke provokuar i pyta nga vini nga në autobusa nga Tirana, se kjo u kriua në media tona që me autobusa po shkohet, po vjet. Po, fanë ata, jemi shqiptar të Athinës. I thash, jo, nga vini nga Tirana këtu, jo jetojmë këtu, tha, jemi në gjimnaz. Ishim gjimnazist, dy për e tyre, po puthëshit dhe nuk e vran mëndjen për të bashkuar grupit që brohoriste, po pjesa tjetër u bashkuar në një përqafim brohoritës për Shqiprin. Asaj Shqiprie, në Greqi, të diasporave më të mdha, më të përçmuara, më të keqtrajtuara në gjithë kryeqytetet europiane, ju ulën në gjunjë kryeministri shqiptar dje, duke i thënë faleminderit që mbijetove, që ja dole, që ndave bukën me ne kur s'kishim. Dhe ne do ndajmë ëndrat me ty tani që kemi. Sepse është kryeministri një vendi më të fortë, më të zhvilluar, më të përmirësuar, më të ndryshuar me 1001 probleme, por po aq të ngjashme me Athinën. Ata e kanë më të sistemuar dhe më të organizuara rrugët e tyre dhe rrugën e tyre. Por ne jemi gjithashtu në rrugën drejt Evropës dhe njerëzit tanë atje nuk janë më njerëz pa Zot. Ai flamur është Zoti i gjithëve. Ai flamur që na mblodhi në një emocion të përbashkët dhe pavarësisht nëse do themi a bëri mirë, as bëri mirë, këto janë pyetje të tej kaluara, që është e vërteta, si çështje të kaluara, çështja Bejleri. Dhe çuditërisht u te kaluan brenda 2 orësh. Nga ora ku zbriti kryeministri në momentin që i pi përsëri në avion, sepse pak ishte koha kur ai qëndroi në Athinë, zbriti rreth orës 11, bëri takimet dhe u nis përsëri në Shqipëri. Deri në momentin që do bëj takimi, askush nuk e dinte. Kuptohet që ishte zymë të rrugët bosh të Athinës, ndërsa kishte vetëm makina policie, dhe ato të kryon ide në një mundësie provokimi, një mundësie përplasje, një mundësie diçka do ndodhi. Dhe në mendjen e secilit ishte përse shkon, përse provokon, përse duhet ta bëj këtë, ja për atë e bëri. Dhe me sa duke dinte diçka që jo të gjithë gazetarët e dinte, jo të gjithë të tjerët e dinin, mbase as ata vetë nuk e dinin. Mbase jo çdo njeri që doli nga shtëpia dhe vajti në takim me flamur nuk e dinte çfarë priste. Mbase as ne gazetarët, ju mbase po nuk e dinin fare. Kur vajtëm dhe u ballafaquam me këtë, çfarë pam, momenti vajtjes në podium dhe të shikoje ata flamuj, atë sallë, atë ovacion ishte wow, ishte e jashtëzakonshme. E pra, po flet një njerëz që ka treguar Athinën në 360 gradë, ka treguar Greqinë në të gjitha korat, në të gjitha mënyrat. Un kam qenë pafund në Athinë, në Selanik, kam qenë Filat, kam qenë Paramithi, kam qenë në Park, kam qenë në Art, kam qenë në Evron Greke. Kam treguar në çdo moment një histori nga shqiptarët e Greqisë. Të vajtur hershëm e të vajtur vonë, të përçmuar, të nështruar, të mbijetuar, të Zot, të mirë, të jashtëzakonshëm. E nuk e dija që ajo të ndodhte. Ajo ndodhi dhe nëse Rama ishte aty, ajo që përgjigja e duhur. Po, ishte se duhet ishte. Ishte sepse duhet ta kapitalizonte
ato 500.000 shqiptarë të Greqisë, të cilët tashmë janë kapitali ynë më i madh, jo thjesht i të ardhurave, jo thjesht i remitancave, po kapitali i fort i një vendi i cili është përndarë në shumë shtete. Ne jemi kudo. Kudo janë shqiptarët ka Shqipëri, një Shqipëri më e fort, një Shqipëri më e madhe, një Shqipëri që ka Zot, ka Zot flamurin. Dhe flamuri i të shqiptarëve ishte dje aty që valviste. Dhe kjo është gjë më e rëndësishme. Që flamuri i shqiptarëve ishte në sall pa frikë, ishte pa fund, ishte pa dallime. Të gjitha ato mirat e ullarë që donin të gjironin, që donin të fotografonin, që donin të fotografonin atë moment për të mbajtur për gjithmonë në mendje, unë isha njëri prej tyre që qëndrova diku për ta fotografuar, ndërsa i gëzohesha jashtëzakonisht atë momenti që u duk sikur erdhi befas, po jo, janë dashur 33 vjet që të vinte. Që të vinte ashtu siç erdhi, madhështor, me një flamur kuqezi. Dhe për fatë mirë, ishte aty flamurit gjithë shqiptarëve. Dhe për fatë mirë, njerëzit që ishin në sallë, i përfaqësonin të gjithë. Nuk ishin vetëm njerëz të Ramës, njerëz të Rilindjes. Ishin shqiptarët që mund të duan Berishën ende, që pëlqejnë metën, a ku diun, politikën e opozitës në kërkim të një lideri. Ata mund t'jenë të djathë, ata mund t'jenë pak naqur me Partinë Socialiste, me gjithë të drejtën, se në fund fundit as vot, as pronë, nuk kanë prej kryeministrit aktual. Por ama, patëm fjallën, do njerë fjalla është e forte dhe madhe. Fjalla që të thot ti nuk je shërbëtori dikurshëm, ti e po aq zot në këtë vënd, bashkë zot me tjere. Fjalla që të thot iku koha, kur caja në fendikojnë, sa sklever. Të gjitha dhe njërës i kam bërë vetë, i kam bërë paramën, i kam bërë fare paramën, por ama vedien e kryon duke qënë bashkë, dhe vetëm një bashkëpunim, dhe vetëm një skuadrë, si ajo që ishte dje atje, mund të të ndimojt kryosh vedien. Andaj, ditë si ato janë të rëndësishme, ditë si ato, nuk kanë nevoj për të ndarë, a borizanët e Ramës, edhe kundështarët e Ramës, edhe tregimtarët e Ramës, asë nuk ka nevoj fare. Ditë të tila nuk ka nevoj për tregimtarë, ato janë vetë tregimi. Ditë të tila nuk ka nevoj për kronikanë, ato janë vetë kronika. Gjithë shka tjetër, pas taj do ndahet në ditën para mitingut dhe pas mitingut. Kur ka ndodhur, para apo pas mitingut? A që nëndësishëm, da që historisht ishte a i taki. A që dhe ata që doni të aprishni, nuk e gjetën guzimin, se nuk është kollaj, ndo njerë, ti nuk e di që farë të pretë, kur shikon një salë të tilë, me aqë shumë flamuj, me aqë shumë njerës, me aqë shumë entuziasm, e këtë të vështirë ti dalë është balë. U folë shumë dje që do të dinë njerës që do prisni në Ramën duke kundushtuar, duke me parula, po s'kishte. Ishin vetëm 10 vetë, më shumë kishte policëve, thyre dhe 10 vetë me një paru, që donin të tregonin që ti çfarë bëre për Belerin, po nuk ja dolën dot, nuk ja dolën sepse salla ishte mbi gjithçka. Unë flas tani dhe më duket ende e pamundur që e kam parë atë sallë. Dhe po flas për momentin e parë, momentin kur u ballafaqova me një sallë që bërtiste pa fund, këndonte himnin, valiste flamurin dhe përsëri nuk arrija ta besoja, thosha, ndoshta kanë ardhur për noizin, se na shkruar ideja që e duan shumë, dhe mbas edhe duan. Po jo, Noizi këndoi një këngë dhe u largua, nuk pashtë njëri të kërkonte të bënte foto me Noizin, ose ta kërkonte të mbyllte mitingun, nuk ishte. Ishte flamuri që ndra së gjithës, ishte njëriu që ullë në gjunjë, ju ullë në gjunjë. Më thënë, atë veprim, kushdo kryeministri që ta kështë bërë, do bëhe befas kryeministri në gjithë dhe. A ka demagogji, a ka propagandë, po pa tjetër, e tjilë është politika, por ama, të japësh një dorë për të krijuar vedien kombëtare, është erëzakonshme, se nuk ka më të fortë se vedia kombëtare, nuk ka më të erëzakonshme se fuqia që çlirohet, kur aq shumë njerëz bëhen bashkë dhe thonë ne jemi të fortë, po ne jemi të zotët e këtij vendi, sa që janë ata që kemi shërbyer deri tani, me djersën tonë, me gjakun tonë. Ne jemi të zotë të këti vëndi, sepse ne kemi lënë këtu rinin, ne kemi lënë kujtimet, ne kemi lënë dëshmor të emigracionit, djem dhe vajza në përmale, të humbur dhe të ngrën nga kafshët e egra, djem dhe vajza të torturuar dhe të përdhunuar nga ushtarët grek.
Mizoria e ushtarëve grek e jashtëzakonshme për njerëz që po shkonin të punonin. Djem që lanë jetën, që s'morën dot rrogën, që lanë mendjen, morën autobusa peng dhe i vranë autobusa. Djem që ngritën flamurin të festojë dhe nuk i lanë të festojnë, po i vranë se ngritën një flamur. E po në atë sallë u ngritën flamurit edhe për ata. Prandaj ishte jashtëzakonshme ajo sallë. Prandaj nuk ka kuptim të futemi në debate të tipit a u bë mirë, a s'u bë mirë, se u bë shumë mirë, se ne kishim nevojë për një ditë të tillë. Dhe pas një dite të tillë, historia ndryshon. Pas një dite të tillë, sado që është ankthi ynë, nuk është kollajti ai që është ankthi një njeriu që ka vuajtur. Ankthi i fshesës së radhës nuk ka fshes të fshish shqiptarët, sepse tani më ata janë historia e Greqisë, historia e Greqisë së re, siç kanë qenë historia e Greqisë së vjetër. U përmend edhe ajo në atë sallë me përzënien e shqiptarëve nga Greqia e Veriut. U përmendën të gjitha në atë sallë, nuk u la asgjë pa thënë. Por për to flet gjithçka në shtypin e ditës. Unë do të flas për emocionin që ndjeva si gazetare që kam treguar historinë e shqiptarëve në Greqi në vite. Andaj shkova në këtë takim, pikërisht për të parë që t'jeme sinqert, nuk e dija që farë më priste. Dija që mund të ndodhë dhe provokimi radhës i grekve. Dijet që në Greqi, gjithë shka mund të presësh, gjithmonë ke një ankth të vogël ku shkon atje. Por, korat po ndryshojnë, ne tashmë kemi zënë vënd. Si këtej, edhe ndej kufirit, ku do që kemi lënë jetën tonë, rinin tonë, me punën tonë. Si që kemi bërë në Greqi, si që kemi bërë në Itali, si që kemi bërë në Londër, si që kemi bërë në Gjermani, si që kemi bërë në Amerikë, si që po e bëjmë në Shqipëri, një vënd i cili është duke ndryshuar për dita më shumë, uroj drejtë më të mirës. Por në 33 vitet e ndryshimit të fort, dramatik, të jashtëzakonshëm, ajo që bëmë në Greqi dje, mund të thuhet se është një nga momentet e proceseve të kthimit. Ose më mirë thënë, proceseve të mos kthimit më pas. Kjo është perceptimi im nga fotografia e djeshme e Athinës. Unë isha një prej atyre mira njerëzve, diku në backstage duke ndjekur. Ju keni qenë atë sallë, ju keni qenë në shtëpinë tuaj në Greqi, ju keni qenë dhe jeni në Greqi, kudo që jeni. Ju pres të komentoni poshtë i komenti dhe të tregoni mënyrën tuaj të perceptuarit, mënyrën tuaj të ndjeshmërisë, mënyrën se si e keni parë ju dje këtë flamur. Më shkruani dhe jeni të sigurt që unë e bëj her pas here, them i tregoj të gjitha çfarë ndajmë së bashku. Faleminderit që më ndiqni, regjistrohu tek Rudina Xhunga dhe Ditare Televizion. Ky është një televizion që kushtohet kryesisht diasporës. Qysh kur u krijua, unë kam pasur të fortë vedien se duke qenë një gazetare që ka punuar shumë vite në median shqiptar, në televizionin shqiptar, do më duhet ta provoja. Që të mos rija vetëm me shikusin që është këtu, por të ndaja një pjesë të ekranit me shumicën shqiptarve që janë jashtë. Një pjesë më e madhe shqiptarve ne i kemi jashtë. Është diaspora. Andaj, dritare televizion ka qenë një dritare në diaspor. Ka qenë, është dhe të vazhdoj tjetë. I kemi kushtuar rëndësit madhe historive të emigracionit, duke të gjuar çdo histori, unë kam qenë dhe jam më e vedishme për ndryshimin tonë të madhë, jashtë. Tashmë, unë vetë kam hapur një cikl të ri, i cili është një cikl i ri i hapur njët në shqiptarve. Ata po kërkojnë të votohen. Dhe në Shqip, në Ditare Televizion, të Rudina Xhunga, ne kemi ftuar jo më vetëm ata që kanë votuar, dhe nuk është pak se i bie që kanë dokumentat, por tashmë ata që kanë edhe dokumentat, po kanë edhe mendësinë dhe mundësinë të kërkojnë votën. Atyre po i drejtojmë tani. Duke qenë e vedishme për hapat e mëdhe të emigracionit të shqiptarve jashtë, është bërë këtë televizion, si një mundësi e re, si një mundësi për të parë ndryshe. Anda isha dhe në takim në Athinë, për të parë më nga afer, jo vetëm nga Skype, si më deri tani. Dhe u gëzova,
U emocionova, jam e lumtur që isha aty. Dhe pashtë ndodhte që shqiptarët u bën bashkë me një flamur. Do doja herë pas here, sepse në takimet tila merë emocione, por në intervistat që bëjmë bashkë, merë informacione. Kështu që do doja të mos mbyllim asnjëherë takimet tonat për bashkë, ta qoftë edhe në përmjet komenteve. Për të më thënë, se jam shumë entuziaste, dhe në base e kam gabim, për të më thënë të vërtet unë tuaj. Ju mirë presim. Regjistro, dritaret e Rudina, dhe më trego, e ndam të njëtin entuziasm me mua, apo bjetesa dhe jeta jonë është e vështirë, se nuk është vetëm mbijetesa juaj, është edhe jona. E kemi gjithashtu të vështirë këtu, po jemi bashkë, dhe kur kemi momente tila festash, kësohemi, pse jo. Prandaj, kur kësohemi, le ta themi, si shkunder, kur i dhërohemi e themi, kemi nevojte për fjallët mira, tja themi njëri tjetrit. Falim deri, Dia Athina.